Ik viti vjetër 2019, tre shpërthimet të më të rezikshme dhe me dëme afa gjata ndodhë në Shqipëri në vitin 2019. Për te nostalgjisë për ditët e këti viti që kaloi dhe gëzimit të një filimit të ri kalendarik, nuk mund të mos kapen në mënyrë të matshme tre shpërthimet të më dha që na trot në itën kolektivisht. Ishin të pritshme, të akumuluara, nuk di se kur do të nga godistin, por fatke gjithsesi. Shpërthimi i parë kishtë të bënde me kolapsin e institucioneve të pushtetit pas dalje së opozitës nga kuvendi i Shqipërit. A të kohë kam thënë me vete se nuk dijen nëse do të silte rezultate pozitive apo negative për vendin, por tani jam i sigur që një gjithë të mirë nuk soli, por ndërko mirë bëri që doli. Ko të qëndrojë në një kuvend, ku opozitës që prej viti 2008 janë hequr të gjitha mundësit e veprimit politik dhe i kam betur vetëm lejja të mikrofoni. Ishte këtyr kuvendin në një program të humori tragjik ku shqiptarët ndishtin si spektakl halin e tyre dhe kundronin të keqen që plakoste si loj fjallësh, si gulqima dufe shpashie, si munges kulture dhe niveli intelektual, si gajasje pale zetë të dehurish, të mirë nuk solën, por mirë bëri, e keqa u gjvesh lakuri që ta ashirte i madhe i vogël, nuk di që farë thonë konstitucionalistët shërbëtor dhe të pa aftë që vetëm jurist nuk janë, por i madhe i vogël e di që shteti shqiptar u tronë dit nga themelet dhe mbetet një ngrehin e menjanuar 25 grad, ashtu si godinat e epura nga dridhjet e tokës atë ditë në nëntori. Pa kuvend, pa zgjedhje, pa pushtet lokal, drejtuar si nga Komitet e Shpëtimi Publik, Shqipëria sot është me qakorduar në legitimitetin e pushtetit si të tilë, si nocion i kulluar juridik, se sa nën pushtetin per Andorak, ku ishte Sultani Sidoqov, asi në totalitarizm, ku ishte sekretari par gjithesi, asi nën monarki, ku ishte mbreti si do qoft, i vetë shpalur, asin në në pushtim se ishte regjensa. Tani ka rën kuvendi, në ka zëmë brënda kuvendi, Asnjë një ligjë nuk kam më legitimitet, Asnjë. Shpërthimi i paralajmëruar sa ko kuvendi është një arin grupime shku as një individ për tyre nuk di sa vota ka marrë nga populli, grupime që drejtohen nga partit, të cilat janë si do qoft, organizime në mos private së paku vullnetare. Shpërthimi i dytë, lidhet me atë që nuk u pranuam nga bashkimi Europian të hapeshin negociatat e antarësimit me Shqiprin. Tre dekada e humbëm trenin e integrimit europian, sepse proceset e mdha nuk presin, ose kapen dhe bashkosh me tonë në kone dur, ose mbetesh largë, qullur në shi, të një stacion fshati i braktisur, sepse i soria ka bërtutje. Kod qajmë, as një kush nuk ishim plotësuar. Ma dje, mund të dyshosh se e gjithë kriza e shtetit e vitit 19 ishte qërshia mbitort e mos integrimit nuk pengosh do të nga skusht të mendoj. Blokimi procesit të integrimit u bë për shkak edhe të krisës dhe shtetit shqiptar, apo kriza politike e shtetit shqiptar u qua në atë pik për të blokuar procesin e integrimit. Jemi në ato raste, kur shkaku dhe pasoja nga trojnë letësish me njëri tjetri. Shkaku ishte shkak, ose shkaku ishte pasoj. Pasoja ishte pasoj, apo pasoja ishte vetë shkaku. Procesi integrimit kishte bërë paraprakisht hapa përgatitore që kaloshin let e let, sepse rëndësi ka pasur të fitoj e kohë që Shqipëria të mbajnë në kontrol dhe jo të integroj Shqipëria ende e papërgatitur. Mirë po në vitin 19, e ndodhur të pragu integrimit, Europa së paku shpreu atë që elitat politike të saj mendonin, duke u integruar Shqipëria, më shumë ato humbisnin apo fitonin. Se qfar humbisnin dhe se qfar fitonin, unë nuk do t'i themë sot, por djetë se logarit për e tyre janë bërsak. Të keqen në 19 e pësuam, ne që ishim njësur për disa dekada të shkonim në apsiren e shengenit dhe na propozojnë aty në një kthim historie, si më njanë, të azvëndsojnë me mini shengenin balkanik, pra të integrojemi me Serbia. Në këtë rast, askush nuk nga garanton nëse bëjmë një hap drejt e Europës, apo i shmangemi përfundimisht, asaj duke u rifutur për sëri në mini shengenin Jugoslav, si vështirë veçmesis dhe jo ndë një profeti falso ta di se ku përshkojnë. Por, kjo të rënditje tek politike është apokaliptike, ka ndryshuar vendin vetë polet e planetit, përëndimi është bërë lindja dhe lindja është bërë përëndimi po në zë brënda edhe mini shengeni. Shpërthimi tret është tërmeti, me të vrarë të dukshëm në qatit të rëna, i paralajmëruar në shkatrimet e veta, një urbanizim kriminal që pasi imlodi shqiptarët në nja dhjet lajgje qytetesh, i hipi në përkula dhjet kachen, ndërtuar atje ku brezat e partë të menqur nuk ndërtonin veç se qërpich, apo i konsideroni si zona kënetore i futi në qarë. Qytetin a ka zëmë brënda, kula në ka zëmë brënda, ik viti 2019, Mosar të plast koka, të arruat shin mjekrën e bardhë falco uqit e pyllit, drejrët që të rishni slitën me të cilën erde u bëfshin lanet. Në drejtë vafshin dhuratat me helme që nasole një vit më parë, duke hyrë si hajdut nga u gjaku i shtëpis, në izolove ti, në avrave ti, në lepat të drejtën e votos ti, dhe në kërkon të themi edhe gëzuar, ashtu si për forë zakoni, ik viti vjetër 2019. Bolma!